I nderuar rat, e nderuar motër, të dashur vlezër dhe motra më Krishtin, në qovë se hajdutët e një qyteti do t'i mbushnin mëndjen banorve të qytetit sa ta nuk ekzistonin, çfarë do ndodhte? Pa tjetër, që njerëzit do të t'i linin dyert hapur, apo jo? Dhe hajdutët do bëni festë. Do hynin, do vjedhnin, do plaçkitnin, pa problem. Mrekullia më e madhe e djallit është se i ka mbushur mendjen botës, këtij brezit pa besë dhe imoral, se ai nuk ekziston. Madje, ka dhe disa fetar që thonë që po të flasësh për djallin e tepron, i frikson njerëzit. Duhet a njërojmë djallin, duhet flasim vetëm për Krishtin. Dakord? Por, çfarë thotë shën Joani në Ungjill, ose në letrën e ti, dhe pse u shfaq i biri Perëndis, që të prish punë të djallit. Në lutjen zotërore, aty që je në qiell, ne thamë në fund, na shpëton nga iliku. Pra, ne kemi një luft me të ligun, me djallin, me demonët, me shërbëtorët e ti. Po kush është djalli, kush janë demonët? Për ata që se din, po e themi, për ata të tjere duhet të apërsërisim. Djalli dhe demonët ishin në fillim angjëj, që i krijoi Perëndia të bukur, të mençur, të lavdëruar, të fuqishëm, por i krijoi të lirë. Dhe ata e keqpërdorën lirinë e tyre, sidomos Eusfori, ishte i pari i fuqive të patrup. Ai u krenua, ai dëshironte që froni i tij ishte i barabartë me fronin e Zotit. Dhe ra, edhe Krishti tha, shikoja Satanan që binte nga qielli si një rufe. Ashtu si ajo rufeja që duket e ndritshme, e pushtetshme, e frikshme, por sa po shkon tokë zhduket, kthehet në errësirë. Kështu dhe djalli, për një çast, e humbi lavdin, fuqin, dritën, por jo ekzistencën. Zoti nuk e zhduku. E la, në lirinë e ti, në mjerimin e ti, në tragjedinë e ti, në liksinë e ti, bashkë me 1/3 e angjëve, të cilët ai i mashtrovi dhe i rëzoi nga vendet ku ishte vendosur Perëndia. Dhe ata ra në kaos. Por, Eusfori që e mori emrin Satana, që do të thot armik, djallë që do të thot shpifës, nuk u qitë dorë nga liksia e tij, nuk u pendua. Kur Perëndia krijoi njeriun, si pas ikonës të tij, djalli u bë akoma më xhelos. Sepse të njeriu u shikon të Zotin. Atëre ne dim që ai bëri një mashtrim të madhë. Hyri tek gjarpri dhe në përmjet gjarprit i foli Evës, që të hante frutin e ndaluar. Dhe në përmjet Evës i foli burit, Adamit. Dhe ata të dy hëngrën duke dëgjuar ofertën e djallit. Dhe kështu ranë në tiranin e djallit. Jo vetëm çifti i parë Adami dhe Eva, por gjithë fëmijët e tyre dhe gjithë bota. Dhe bota u kthye në një principat të djallit. Prandaj dhe djalli quhet princi i kësaj bote mëkatare, dhe tiranizon njeriu. Që nga embrioni derisa plaket. Jo vetëm njeriu, por edhe krijesën që është bërë për njeriu. Prandaj thotë dhe apostulli Pavli, dhe krijesa lëngon, vuan, derisa të shfaqen bitë e Perëndis në ardhjën e dytë të Zotit. Kisha ortodokse mëson besimtarët e saj. Kemi një luftë, jetë a vdekje me djallin, me demonët. O do fitoj ai, o do fitojmë ne. Në qoftë se ai që quhet i krishterë ortodoks, nuk e ka parasysh të luftë dhe nuk lufton, ai gënjen veten. Është i zënë rob. Dhe çfarë dëgjuam sot? Krishti
u përball me një të demonizuar. Të cilit i kishin hyrë jo një demon, një legion. E dini çdo më thon legion. Legion është një kuadër prej ushtarash nga 6.000 deri në 3.000 veta. Pra mendoni se sa kishin hyrë te ky njeri. Dhe prap ky njeri jetonte. Këtu mësojmë një të vërtet shumë të madhe. Ne njerëzit që jemi prej mishit dhe prej gjaku, që ngjajmë si ato krimba të dheut, jemi shumë fuqishëm. Sa mund të mbajmë në brenda vetes tonë dhe legjone demonësh, dhe ata nuk na zhdukin dot. Sepse ne jemi krijuar sipas ikonës së Perëndisë. Jemi krijuar që të mbajmë Zotin. Ashtu siç e shohim te Krishti, i cili si bir njeriu, ai mbajti gjithë plotësinë e Perëndisë brenda vetes tij. Prandaj dhe demonët nuk na mposhtin dot, sepse na ka krijuar Perëndia të fortë. Por fatkeqësisht demonët na kontrollojnë. Kur? Kur neve largohemi nga Zoti. Kur neve nuk besojmë në Zotin. Kur neve mëkatojmë, kur ne bashkëpunojmë me djallin. Ka njerëz që bashkëpunojnë me djallin. Fatkeqësisht. Janë magjistarët, janë fallxorët, janë mashtruesit, janë kriminalët, janë imoralët. Këta mendojnë se djalli është një zotëri që mund ta bëjnë për vete. Por djalli është i ligu i vetes, si do jetë i mirë njeriu. Kur ai ka përgatitur ferrin vetes vet dhe demonëve, sepse Zoti thotë dhe ferri është bërë për djallin dhe për demonët. Si ai do njeriu? Ai e shfrytëzon njeriu, e shfrytëzon magjistarin, derisa e përdor, pastaj e vret. Lexoni historinë e njerëzimit. Lexoni jetët e magjistarëve si kanë vdekur nga vetë demonët. Sepse djalli urren edhe shërbëtorin e tij. Prandaj djalli kur nuk bëhet mik të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin. Dhe ata që kanë në bashkëpunim me djallin o pendohen dhe lirohen nga djalli ose nëse do mbeten deri në fund me atë do shkojnë bashkë me atë në ferr. Edhe ai, djalli dhe demonët do t'i turturojnë në jetë të jetëve. Por, ne jemi të kështerë, ne nuk duhet kemi frikë nga djalli, por jo ta neglizhojmë djallin. Djalli është një armik që na lufton, ditë natë, si thot, ujë fle, asmi nuk fle. Çështja është që neve e mundim djalli, jo ne, bashkë me Zotin e mundim djallin. Duke qenë të bashkuar me Krishtin, jo vetëm me anë thjesht besimit, por me misteret e kishës, me misterin e pagëzimit, me misterin e pendim rrëfimit, me misterin e kungimit. Atëre po djalli nuk ka fuqi tek ne. Por nëse ne largohemi nga kisha, nëse ne jemi të papagzuar, ne nuk jemi as krishter, nëse jemi të parrëfyer, mëkati jep të drejtë djallit na sulmoj, na posedoj. Nëse jemi të pakunguar, të paktën 30 diel arrjesht, përsëri djalli merr fuqi tek ne. Sepse ne aforizohemi, largohemi nga kisha. Prandaj, duke qenë bashkuar me Krishtin, po djalli nuk na prek, sepse jemi afër bariut. Por në qoftë se largohemi nga bariu, shikoni çfarë thot apostull Petro. Dhe djalli kundërgjysi juaj vjen si një luan i tërbuar të ajt, cili doj që dalë nga kopeja. Prandaj nuk duhet largohemi nga kisha. Sepse kemi një armik që na vështron, na survejon në çdo çast, ku t'i japim një moment, ai do ta shfrytëzojë, na sulmoj. Dhe kthehemi tek i demonizuari. Kur Zoti i tha të demonizuarit, si e ke emrin, ai tha kam legjon. Ai kishte humbur emrin. Djalli të heq personalitetin. Djalli kërkon që ne mos quhemi qenie njerëzore. Disa shifra, disa numra, disa shprehje. Dhe këtë kërkon ai. Por në kishë ne thirrhemi me emër. Sepse Zoti na jep emër, siç ka dhe ai emër. Zoti na jep në personalitet. Kur pagzohemi, kur kungohemi, kisha na thret në emër. Ndryshe shton demonët ose shërbëtorët e tij. Dhe djalli i tha Krishtit, mos na çon në humbje, mos na çon në umner, po na çon te disa derra. Dhe Krishti urdhëroi që demonët dilnin nga njeriu të shkonin në derrat. Dhe derat u demonizuan dhe u hodhën në umner edhe u mbytën.
Në një ngjill tjetër na thuhet ishin 2000 kokë derra, ishte një pasuri e tërë. Disa njerëz thonë, Krishti këtu gaboi, sepse Krishti urdhëroi të prishej ekonomia e disa njerëzve, që jetonin me mishin e derrit. Çfarë keq që ta ka të rritësh derra e të hash mish derri. Ne gjithë e bëjmë këtë. Por jo, në atë kohë, si pas ligjit Mojsiut, ishte ndaluar ngrënja mishit të derrit. Dhe këta njerëz, që ishin një popull i përzier në Dekapoli, edhe pagan, edhe judenj, e tregtonin mishin e derrit, japin judenjve, duke shkelur ligjin, duke ndotur njerëzit. Shikojnë çfarë kërkoi djalli. Nuk tha më fut tek ai njeri, ose tek ai objekt, te derrat, sepse djalli kërkon pasurinë e tij. Këtu mësojmë një të vërtetë shumë madhe. Mos bëni tregti me demonët. Mos i dëgjoni kur i thonë vidhni, grabisni. Merrni me punë të pista, me drogë, prostitucion, me magji e me orgji e me çdo tjetër që të krijoni pasuri. Do t'ju gënjej e një ditë do t'ju marr. Ajo nuk është pasuria juaj, ajo është e djallit. Prandaj dëgjojmë që digjet një biznes, një aksident, një makinë luksoze shkatërrohet e tëra, vdes dhe shoferi brenda. Ose fatkesi që them si erdhi këtë njerëz, ishte kaq mirë, ishte kaq bukur, ishte kaq i lulëzuar, sepse vjen djalli dhe kërkon të tijat. Prandaj Krishti e çovi të derrat. Krishti nuk bëri padrejtësi. Krishti e lejoi djallin të shkojë të tijat. Kështu që këtu mësojmë që nëse do vëm një pasuri, një ekonomi për vetë dhe fëmijët tan, ta vëmë në dëshmëri. Pa djallin, se do të na i marrë. Dhe e fundi që mund të them është kur banorët atij qyteti morën vesh që i demonizuari që rrinte lakuriq, që shkëpuste zinxhirët, që rrinte në përvare dhe godiste njerëzit, ishte i bërë si një qingj në këmbët e Krishtit, i veshur me mend në kokë. Por ata nuk u shqetësuan ose nuk ju erdhi mirë që ky njeri u shërua, por u shqetësuan se ju ku ekonomia. Dhe i thanë Krishtit, largohu për nesh, largohu. E Krishti u largua. Çfarë ndodh? Kush ishte i demonizuari tani? Ai apo ata? Ata kishin demoni më të madh. E diguni kush është demoni më i madh? Mamonai, demoni i paras. Po të fut demoni i paras, ky është demoni më i keq. Sepse njeriu nëpërmjet demonit paras shkatron gjithçka, veten e tij, të afërmin e tij, krijesën, siç po ndodh sot. Dhe kur ky i demonizuar që u bë shëndoshë mirë, i tha Krishtit dua të vi basteje. Krishti tha jo. Shko dhe tregoj njerëzve çfarë bëri Zoti me ty. Të dashur më Krishti, secili prej nesh ka një histori për ta treguar. Atë çfarë bëri Zoti me atë. Mos heshtni. Po shkoni thoni njerëzve atë çfarë ka bërë Zoti me juve. Që dhe kështu edhe të tjerë të vinë këtu në kish e të gjejnë Krishtin, i cili erdhi për të prishur punë të djallit. Amin.